Aleanca për Kosovën e Re kërkon dy ministri të reja dhe tre vende zë vëndës ministrash thekson u shtruestit e tyres të kryetarit akërëst Ibrahim Makoli. Në parim kemi rëndë akord që për shkak të gjëndjes të kryuar pas ljargimit të zotit Pacoli nga presidenti vendit, të kemi një rishikim të marveshjes ku akërëst do t'i takonin edhe dy ministri dhe tre zë vëndës ministra. Êshtë para parë që në këtë javë që polën pas të arrijet kjo marveshje, por si kurse jeni të informuar një piesë e kabinetit qeveritar gjëndet jashtë vendit, Besoj se në ditën të vijim do të takojmi dhe përfundimisht do të mbyllet kompletimi qeverist, ka thënë Makoli. Por a i thekson se ende nuk kanë diskutuar se cilat ministri do të takojnë a kërës. Kemi theksuar se do të ishte mirë që t'na na jepe hapsir në ato ministri që kanë të bëjnë me zhvillimin ekonomik të vendit. Jemi të interesuar që kjo qeverisje të ketë sukses ka deklaruar presidentin e të tyri a kërës.